Jo, këta kemë nuk ishte i natyres raportimit, më shumë i qështë i karakterit njoftimit. Do të që antarët e komisionit, pasi që jenë ende antarë pa përvojnë këtë fush, të marrim i njohurit elementare për punën e agjencionit. Edhe nga drejtori, edhe nga antarët, u shpre gatishmëria që në të ardhme do të kemi një bashkëpunim shumë të ngushtë. Jo, nuk ka pas specifika në lidhje me këtë çështje, do të thotë është biseduar në general, përgjithësi. Kemi pas përgjigjen edhe më herët nga drejtori se ka qenë i angazhuar me agjendën e tij, kështu që kjo pyetje fare nuk është bërë. Faleminderit edhe nga ju. Ju e dini që pas shumë peripecive si legislatur, tashmë vesh kemi fillu një funksionim normal, deri diku normal, kisha me thonë. Kjo është takimi i parë i komisionit me drejtorin e AIK-ut. Ishte një takim i karakterit njoftus, duke marë parasysh se të gjithë deputetet e komisionit, me përjashtem të zotrit Haxhi Shala, i cili ka qenë më herët edhe kryetari këtij komisioni, të gjithë përbërja e komisionit jemi për herë të parë pjesë e këtij komisioni, prandaj sot kemi pas një takim të karakterit njoftus, ku edhe ajo njoftu me neve si deputet, edhe ne u njoftu me të si drejtor, dhe thjesht pak a shumë diskutuam për mundësit e bashkëpunimit në të ardhmen. Nuk ka pas ndonjë raportim konkret, në ditët e ashme ose në javët e ashme, ne do të ftojmë edhe inspektorin, po do të ftojmë edhe drejtorin si mbas nevoje, dhe në momentin që kemi diçka më thonë ma shumë, besoj që. Mirë, unë kam qenë antar e komisionit dhe zërën skrytar e komisionit për sigurin mandatin e kaluar dhe besoj që kam dhonë kontributin tim nga i pozicion. Ne nuk do të lejojmë që asë njëherë të i përzim fushat ose fushve primtarin e komisionit, në bas të asajt qka është e lejushme dhe thjesht e lidhshme, ne kemi diskutuar, por asë njëherë pa i përzi kompetencat. Ajo që ka mund thëmë për qytetarët e Republikës Kosovës është që siguria vendit
është në gjendje normale, është thjesht nuk ka diçka për të egzageruar, ky është një takim i rregullt dhe thjesht takimet e ashme besoj që do të kemi më shumë, ju thonë. Une thash këtë dhe po besoj që nuk jam sot zëvëndës e drejtorit AKI-s, po këtu po e paracitëm si zëvëndës kryetare e pare komisionit. Pa shumë që juve që keni marë agendën e legislativit dhe me sa keni informacione edhe ju edhe unë, sepse atë sa keni ju kam edhe unë, a i legjësht do të vje dikun ka fundi i dhjetorit në kuvend, kur vjen kuvendit do të ashqyrtojmë, po deri atëherë nuk mund të mazgjon, do të thjesht presim adresimin nga qeveria për me arnë kuvend. Unë besoj që këtë pytje ndoshta ishte ma e drejt t'i bëhet qeverisë këtë rast të sonë. Edhe ne jem të thirru për të shqyrtu të gjitha dokumentat ose thjesht gjitha propozim ose projekt ligjet që na vinë nga qeveria, normal që kemë drejtë si deputet marrëm iniciativa legjore. Faleminderit shumë, ju uroj një javë të mbarë.